Shi në Durrës do të thotë përmbytje, rrugë të bllokuara, trotuar të pushtuar nga ujë, radhë të gjata automjetesh në trafik dhe këmbësor që për të kaluar nga njëra anë e rrugës në tjetrën duhet të futen në ujë. As rikonstruksionet e rrugëve dhe as rehabilitimi i kanalit të urave të larta nuk kanë mundur të japin zgjidhje kësaj problematike që shoqëron prej vitesh qytetin bregdetar. Vetë qytetarët për Adrianet e cilësojnë të trashëguar këtë situatë, e cila në vend të përmirësohet, përkeqësohet. Për përmbytje në Durrës kena pushtipje të këqija se nuk keku me lëviz. Nuk e kulvis, shi ka shumë, ose ata të jenë bloguara. Është një problemi tanishëm apo ka vite? Ja, ja, ki qëndra me ko, s'ka. Ka arru duke u përmirësuar apo duke u përkeqësuar? Jo, jo, na nuk shofim përmirësim, dërsa përmirësim në ujë. E të vjeri zjarë fiksja me nëzirë ujtim. Qërë përmirësim i ka? I kanë bloku tanë pusetat. E në mileti janë i pa kulturumë, se të hedhe sheskat me maturina. Në në përpusetat, ashtë njëra në cëma mëllë. Dhe hapë shoferi zomi në makinës, ba, o shes. Dhe e rekua kultura jëtë. A dhe ka drejt bile duhet bëha det, jo. Jëtë përmbytet pak. Duhet të eliminohen një këtë këmëndim, kam. Është një problem këtë për qytetarë? Po, si se është problem, pa tjetë i është problem. Që vërjet do të më masa për të eliminohen përmbytjet. Durësi, si durësi, se kemi thënë. Zotje ka falë këmerë. Dita e sotme ishte dëshmia më e fundit se si menaxhohen taksat e qytetarëve dursak, që çdo vit në të njëjtën periudhë janë të detyruar të mirëpresin përmbytjet.